Spitali Rajonal Durrësit është aktualisht pa drejtues. Mikja Nadire Jani është larguar pa kohë më parë nga ky post, në të cilin qëndronte që prej muajit maj të vitit 2018. Para ditën e sotme, Adrianet u interesua pranë sekretarisë së këtij institucioni për zëvendësuesin e drejtuesit të ri të Spitalit Rajonal Durrës, por deri këtë fillimjavë nuk është prezantuar askush në mënyrë zyrtare. Megjithatë, emri më i larkuar mbetet ai i Pamela Bardhaj, e cila aktualisht është edhe kryetare e Komisionit të Buxhetit dhe Financave pranë Këshillit Bashkiak Durrës. Por duhet theksuar se deri tani nuk ka një emërim zyrtar, duke bërë që pavarësisht rëndësisë të veçantë që ka ky institucion, të mos ketë një drejtues prej më shumë se 2 javësh.